Supozohet që ky takim mund të ketë ndodhur për shkak të sulmeve të, që, me të cilat po përballet shteti shqiptar për sulmet kibernetike që tashmë është vërtetuar se vijnë nga Irani. Mirë po, edhe Kosova është përballur me sulme të tilla, nuk është vërtetuar dhe nuk është konfirmuar se nga kush po vijnë këto sulme, por megjithatë qeveria e Kosovës ka njoftuar se gjatë javës e kaluar në periudhat e caktuara kohore sistemet qeveritare janë ballafaquar me sulm kibernetik të llojit DDoS që ka shkaktuar pengesa të herpashershme në shërbimin e internetit brenda institucioneve qeveritare dhe mungesë të herpashershme në qasje të disa shërbimeve qeveritare. Gjatë periudhës së sulmit, ekipi i sigurisë kibernetike është angazhuar maksimalisht që impakti i sulmit të qasshëm dhe funksionaliteti në shërbimeve të jetë më i vogël. Në bashkëpunim me ekspertët e jashtëm, me aplikimin e masa adekuate, sulmi kibernetik është i kaluar dhe janë parandaluar tentativat për vazhdimin e sulmit, thuhet në njoftim që ka ardhur para pak qasësh nga qeveria e Kosovës. Për të kuptuar më shumë se pse ndodhin këto sulme dhe cila është mënyra e vetme dhe më mirë për të mbrojtur nga këto sulme, tash e kam në lidhje direkte një ekspert të kibernetikës, zotin Hekuran Doli. Përshëndetje Hekuran. Përshëndetje tutje. Faleminderit shumë që pranuat të jeni pjesë e misionit frontal, diskutojmë për një temë që është aktuale edhe në Kosovë por edhe në vende të tjera. Knasi është imja. Dhe për pos knacis, ju jeni njeriu me kompetent për të diskutuar për këtë çështje dhe për këtë rrezik. Nuk e di sa mund ta quajmë rrezik këto sulme që ndodhin? Ndoshta më bën kompetent fakti për shkak se edhe unë kam qenë pjesë e zbutjes së sulmit kibernetik, po jo ndaj sulmit ndaj qeverisë, po sulmit ndaj mediave, për shkak se paralelisht me sulmin ndaj qeverisë dhe institucioneve kontore ka pas sulm edhe ndaj mediave. Unë dhe ekipi kemi qenë në krye të zbutjes së sulmit ndaj shumicës së mediave që ne vetëm se kemi partner përmes kompanisë tonë. Sigurisht se edhe media dhe ekspresa e televizionit të shtatë kanë qenë cak e këtyre sulmeve, por që janë të i kaluar. Po. Edhe më thonë ka qenë një sulm mesatar, do më thonë jo diçka që të cilin nuk e kemi pa ma herët, me sukses kemi arrit me zbut, dhe i në atë masa që nuk ka pas efekt në punin e gazetarve dhe në qasjen e opinionit publik në informacion. Për pos që jeni mbrojtur nga këto sulme, duke qenë se ju udhëheqni një kompani që merret pikërisht me këto, a dihet se nga kush po vijnë këto sulme? Sulme DDoS, apo Distributed Denial of Service, të më thonë sulme të cilat kanë për qëllim pamundësimin e informimit, pamundësimin e qasjes vizitorve në webfaqe. Në rastin kur janë të distributed, pra të shpërndara, vinë nga një numër i madh IP adresave, të cilat janë të shpërndara në shtete të ndryshme. Këto IP adresa janë IP adresa të kompjuterëve të cilat janë të infektuara me virus dhe që presin komanda nga një hacker apo nga një keqbërës. Në rastin konkret, ne mund t'i marrim IP adresat të gjithë sulmuesve, mirë po këta sulmues nuk janë në fakt hakeri, mirë po janë, si të themi, shërbyesit e hakerit, të cilët pa fajin e pronarit të pajisjes, dërgojnë sulm drejt viktimës. Mirë po, ekzistojnë patrenat të ndryshme të cilët ne vetëm se kemi përdorë në kompani, të cilët dërgojnë deri të gjetja e keqbërësit në realitet. Ne jemi në proces, jemi në bashkëpunim edhe me policinë e Kosovës, një bashkëpunim fantastik që kemi pasur gjatë gjithë javës së kaluar dhe këto dy ditë të kësaj jave. Shpresoj që së shpejti do të kemi edhe informacione të detajuara mbi atë se kush boni me këto sulme. Ndërkohë qeveria e Kosovës ka dalë pak më herët me një njoftim për opinionin publik ku ka treguar se ka qenë cak i sulmeve, pra nga këto sulme për cilat po flasim, mirë po që kanë arritur pra të mbrohen nga këto sulme. Nuk e di se sa është e sigurt Kosova nga këto sulme? Nuk kam dyshim se janë mbrohur, për shkak se sulmi nuk ka qenë edhe as i sofistikuar. Prandaj mirë dhe në anën tjetër, institucionet e Kosovës kanë kuadro të mjaftueshme profesionale, të cilët janë në gjendje të përballojnë këto sulme dhe pa dyshim se edhe janë mbrojtë mirë. Mirë shumë, por nuk e di nëse mund të kemi një ndërlidhjen mes asaj se çfarë ka ndodhur në Tiranë, në Shqipëri dhe në këto sulmet që ju po thoni që megjithatë nuk janë shumë të fuqishme në Kosovë. Sulmi në Shqipëri ka qenë tepër i sofistikuar. Ne mbetet ende për të parë, për shkak se kjo mund të jetë ky sulmi jo edhe aq i sofistikuar, ndaj nesh mund të jetë faza e parë një sulmi shumë të madh. Për shkak se mënyra se si ndodhin sulmet e koordinuara është fillimisht fillohet me një sulm të
DDoS, i cili është sulm si ky që ka ndodhur në Kosovë, për të shpërqendruar vëmendjen dhe më pas vazhdojnë me sulme penetration që janë më të sofistikuar dhe kur e zhvendosin vëmendje për sulmin DDoS, atëherë kanë shumë më të lehtë i qasin të dhënat dhe t'i marrin ato dhe t'i fshijnë. Pse ndodhin këto mbetet për të parë. Po, pse ndodhin këto sulme? Arsyet sulmeve janë të ndryshme, që nga ato ekonomike, politike, si dhe pa arsye fare kur ka djemë të rritë të cilët dojnë me e provu veten. Dojnë me sfidu veten. Edhe gjojnë Shqiprinë dhe Kosovën si të rari për shtachën, por ju një deklaratë për Gazetën Ekspres, keni thënë se kalimi rrugës e internetit ka Serbia para qëtë rëzik, me që Serbia ka qasit e plot në kanalin e komunikimit dhe për kundër faktit që paketat që sigurojmë, komunikimi mund të jenë të koduara. A është problem, dhe më thonë, që kalon për mes Serbisë këj komunikimi jonë? Pa tjetër. Kjo ka qenë muaj më parë, kërën kam deklaruar e kësaj qështje. Edhe në ratën konkret me sulmin e tashëm, nuk mund të përjashtohet mundësia që shtetet të rajonit mund të kenë gishë në këtë sulm. Pra ndaj, shkuarja trafikut të Kosovës transit ka shteti Serbisë, pavarësisht se mund të jetë i enkryptuar, mund të paraqet një problem real. Por Kosova ka dëshmuar se ka ekspertë të kësaj fushë pjesë të cilës edhe jeni ju, besoj që do t'i japim përgjigje edhe Serbisë edhe në këtë luftë. Pa tjetër. Kosova ka, sidomos në fushën e sigurisë kibernetike, vitet e fundit ka pas zhvillim shumë të hapshëm. Në Prishtinë ka disa kompani të cilat vetëm se ofrojnë shërbime të sigurisë kibernetike për kompani të njohura ndërkombëtare. Prandaj edhe ne mund të konsiderohemi se jemi në nivel ndërkombëtar sa i përket fushës së sigurisë kibernetike. Siç po shihet, si institucionet edhe bizneset private po janë gjendë të bëjnë ballë të sulmeve të cilat kanë ardhur deri tash. Shpresoj që do të mund të dalim mbanë edhe me sulmet e tjera që do të vinë në vijim. Po mërë, kemi dalë mbanë edhe sulmet e tjera ma tash pa që në kanë ardhur në Serbisë, kështu që unë të falenderoj shumë që ishën emisionin frontal. Falenderit juve. Ishim në lidhje.